Me kamerën e Report Televizion, kemi mbërritur në shkollën 9-vjeçare Mustafa Koç në njësinë administrative Baldushk. Kushtet nuk garantojnë as ato më minimalet. Nxënësit na treguan se kanë një tualet, por nuk ka ujë. Ndaj për nevojat e tyre personale, detyrohen të shkojnë në pyll. Ndërkohë që në shkollë nuk ka as energji elektrike, që prej fillimit të punimeve për ndërtimin e disa banesave për të prekurit nga tërmeti. A keni ujë të shkollë? Jo. Po si a bëni për nevojat personale? Dalim pyll lart. Ka kushte brenda shkollës? Jo, jo dha shumë. Tavani është tavani i magazinit është duke u shembur, kullon ujë brenda. Po drita keni? Jo, na i kam prej ku kam filluar punimet. Po tualet keni? Jo. Jo. Preferat. Janë çamuret, janë kris. Ndërsa kompjuter dhe videoprojektor të domosdoshëm për një institucion arsimor, këtyre fëmijëve u duken luks. A keni kompjuter të shkolla? Jo. Për më tepër s'kemi as ujë. As ujë dhe as drita. Godina ku mësojnë 30 nxënës, si jashtë, ashtu edhe brenda, është shumë larg standardeve të një shkolle. Nuk mund të plotësoj zysha këta, do të na plotësoj bashkia. Nëse ato vinë këtu, ne mund të themi, por s'ka ndarë. I vështirë ky ambient është edhe për mësuesit, por ata hezitojnë të flasin për kushtet.